47% e shqiptarëve mendojnë se Shqipëria nuk është ende gati për t'u bashkuar familjes europiane. Për këtë, ambasadorja e Bashkimit Europian në Tiranë, Romana Vlahutin, thotë se është e rëndësishme që reformat të ndërmerren para se vendi ynë të hyjë në BE, e jo të presim që ndryshimet të ndodhin pasi Shqipëria të antarësohet. We always try to explain here in Albania that the country will not change at the day it enters the EU. Gjithmonë mundohem të shpjegoj sa herë më jepet rasti këtu në Shqipëri, se vendi nuk do të ndryshojë ditën që do të hyjë në Bashkimin Europian. Ndryshimet ndodhin para se vendi të bashkohet BE-s, dhe faktikisht janë duke ndodhur. Para disa muajsh kemi realizuar një anketë, ku 47% e shqiptarëve thanë se Shqipëria nuk është gati për të hyrë në Bashkimin Europian, dhe 6% e tyre thanë që BE duhet ta pranojë Shqipërinë, megjithëse nuk është gati. Gjë e cila na mëson se duhet i shpjegojmë njerëzve se për çfarë bëhet fjalë. Nuk bëhet fjalë që të jesh thjesht antar, por bëhet fjalë për ndryshime në platformën që duhet bëj gati shoqëria, që të jetë një pjesëtar i barabartë dhe konkurruesja i bashkimit. Pjesëmarrëse në workshopin rajonal në qendër të së cilës ishte shoqëria civile, ambasadorja Vlahutin u bëri thirrje këtyre të fundit të angazhohen sa më shumë në nivelin vendor dhe debatet publike. The role of civil society is essential not only for the enlargement process, but I think for the functioning democracy itself. Roli i shoqërisë civile është thelbësor jo vetëm për procesin e zgjerimit, por edhe për një demokraci funksionale në vetvete. Ne theksojmë kuadrin fiskal, bashkëpunimin ditor me qeverisjen vendore dhe qendrore, dhe mes tyre do doja të theksoja qeverisjen vendore, pasi këtu do të bëhen ndryshimet e vërteta dhe do t'ju kërkoja të angazhoheni sa më shumë që të keni mundësi në nivelin vendor. Por le të kthehemi aty ku mendoj se është thelbësore, dhe ky është debati publik, që është në thelb të ndryshimeve cilësore. Për të testuar edhe tematikën kryesore të aktivitetit mbi mjedisin mundësues për zhvillimin e shoqërisë civile, në vendet e zgjerimit u publikua edhe raporti i vitit 2014 për Shqipërinë. Sipas tij rezulton se shoqëritë civile janë të lira, nga ndërhyrja e shtetit në masën 81% dhe 72% larg praktikave kontrolluese.